65 milion euro është shuma që qeverit në dërvite kanë humbur si pasoj e kontratave të dëmshme. Kështu të pak të nthot një raport i Institutit Reinvest, i cili u prezentua në konferencën e organizuar nga Fondacioni Kosovës për Shoqëri të Hapur. Bile si pas prezentuesit të këti raporti, Alban Hashanit, kjo shumë gati do të trefishohej duke kapur shifrën e 170 milion eurove, nëse Kosova do të humbte rastet në gjykatat e arbitrajit për 5 kontratat të rëndësishme. Por Hashani tha se lajmi i mirë është që vendi humb vetëm 65 milion euro, derisa tregoj arsyet pse kjo ndodh, përfshi edhe rasti i fundit i 53 milionshit për Bektelenkën. Vrejt qartë se ka mungesë profesionalizmi në dizajnimin e kontratave publike, së dyti ka mungesë të theksuar të transparencës, dhe së treti ka dyshime po edhe vërtetim të keshpërdorimit pozitës zyrtare. E pagesën e 53 milion eurove ndaj kompanisë që po e ndërton autostradën Prishtinë-Shkup, e arsytoj zëvëndës ministri i infrastrukturës Fehmi Mujota, duke akuzuar qeverinë e kaluar për keq menaxhim. Ka pas pak defekt, nëse më thot të këfaj, në qasjen serioze në moment të pandohë ndërimi qeverinë. Ndërsa si pas ministrit të zhvillimit ekonomik Valdrin Luka, dëmtimi i bugjetit të shtetit nga këto kontrata vjen si pasoj e hyrjes në obligime kontraktuale pa pasur mjetet të zotuara, duke shtuar se ndërmarit publike janë sfida më e madhe që Kosova ka aktualisht. Do të bëjnë analistër dikur rrët 13-15 kontratat të cilat me ndohën që janë në shkru duke e ditë që nuk mund zbatohen dhe ato mund të përfundrojnë bide kemi marë disa edhe në formë kërstimeve që do përfundojnë arbitrash. E për deputetin e pavarur Korapsejdiu, problemi kryesor është jo transparenca në këto kontrata. Në këtë diskutim po ashtu tha se prokuroria duhet të etoj dhe të adresoj përgjësin e mos zbatimit apo edhe marveshjeve kontraktuale.